Për shëmë, dhe të të da i dhe mi kje shumë mirë të erë për sëri në kanalën tim. Sot, të të flasim për një tem që bësër sërë shumë e kërkuar nga juve, pra si të flasim kër shkojmë të doktori ose të pediatri. Të vidët e mija du të gjeni dhe video kër shkojmë të gjenekologu, të estetisti, atë farmacisti, të dëntisti që bëmër në kaluar, që o dhe të kërë Berberi, parukjeri, atë at të bunë thonë, pa shumë situata do t'i gjeni të kanali im. So Sa do të shukojmë më mirë dhe të rishkua me kompjuter, dhe si të flasëm të doktori dhe të pediatri. Allora, komençamo. Dhe të tapë dhe pak të ndohë ka njërë të më të shukojmë. Atërë jemi all'accettazione, all'accettazione, pra ku shkojmë te ajo e para te pranimi, ja, te aty ku japim informacionet. Vorrei vedere un dottore. Vorrei vedere un dottore. Do doja të shikoja një doktor. Ha un appuntamento? Ha un appuntamento? Pa keni në një takim, keni marrë takim? Non ho un appuntamento, io non campo. Non Ho un appuntamento con il dottor Rossi. Ho un appuntamento con il dottor Rossi. Canta qui, mi dottor Rossi. Vorrei parlare con il dottor Rossi. Vorrei parlare con il dottor Rossi. Ma dottor è a dottor Rossi. vorrei prendere un appuntamento pra kur e me nga telefoni ose do shkon atje dhe lë takim. Pra vorrei prendere o la lasciare un appuntamento. Do doja të lija një takim. Kur të nuk dini ju italisht mund të thoni. A vete dei dottori che parlino l'inglese? A vete dei dottori che parlino l'inglese? Pra keni doktor që flasin anglisht? Urgjente, e urgente, pra është urgente. O una sicurazione medica privata. O una sicurazione medica privata. Kam një sigurim mjekësor privat. Mund të pyesim. A la tesera sanitaria? A la tesera sanitaria? Pra e kemi tesera fundetore? Ose kartën, si i thoni? Prego, si akomodi. Prego, si akomodi. Il dottore è pronto a riceverla adesso. Il dottore è pronto a riceverla adesso. Tra dottori Osgardi, tu prestani. E aiuto dottori. Come posso aiutarla? Come posso aiutarla? Siamo tutti un di noi. Che problema ha? Che problema ha? Sono problemi, Kenny. ose ke sintomi Ke sintomi A, farë sintoma shkeni? O mund të themi o la febre, pra ka mund temperatur, ose a la febre, ku shoqëroni fëmijën. Kanë temperatur, pra të gjitha këto që do japim tani, mund t'i thonë në vetën e parë për juj, për vetën tuaj, ose në vetën e tre për dikë tjetër. Në për rëgë përnda e është e para si shumë, përsa e të tjerë mund t'i bëni vetë. Mi fa male la testa, mi fa male la testa. Madame coca. mi fa male la pancia mi fa male la pancia ma non barco ho vomitato ho vomitato tutto il giorno ma non ho dormito ho la diarrea ho la diarrea ho diarrea ho diarrea. diarrea sono costipato sono costipato pra jam kapsë, jam bërë kapsë, të gjë që duhet edhe kjo. Në regullë, pra këto ishin 36 fjalit, për të për këtë pjesës të parë. Në regullë, pra të më thëmë këto është mirë dhe erën tjetër të japim pjesën e dytë. Në regullë, në qofë se nuk kam vënë një gjë që duhet, jeni të lutur, në mund të lutur, që të mishkura një të komentet poshtë, edhe që të kita abim për erën tjetër që të futim të video erës tjetër në qoftë se ka marruar diçka ose jeni të interesuar për diçka, që duke e thënë juve ta mësojnë edhe të tjerët. Në rregull, pra ti futim te video e dytë. Çfarë kam harruar te video e parë? Atëherë në qoftë se ju pëlqejnë këto videot e mia, mund të u shkruani te kanali ose falas dhe keni 500 video në kanal që të mësoni italishtën vetë, më në mënër autodidakte. Në që nuk e arini do të vetë, atëre mund të bëjmë bashkë mësime online, private. Në regu, të mësimet private nuk janë falas, në YouTube i keni falas, sepse më kanë arë shumë e sadë, doja të cilësoja të ndaja këtë gjënëre.